Familjet e dëmtuara nga tërmeti dhe të haruara nga shteti janë të shumta edhe në qytetin e Fushëkryes. Banori i fshatit Bubqë, Andon Shota, të cilit shtëpia i ka dalë me dëmtime serioze që në tërmetin e 21 shtatori 2019, tërmeti tjetër shkatroi plotësisht. Në bisedën që pati me ish deputetin e Partisë Demokratike Oriola Pampuri, ai tha se edhe pse është vlerësuar për shembje, deri më tani nuk ka marrë asnjë lloj ndihme nga shteti. Unë jam Andon Shota në fshatin Bilej, mu ma shpi shpia totalisht, e pa banushme, men sun hy men në shpi, jeshtë në qatër, ka rrit muaj. Nga 26 nëntori, ju nuk keni patur asë një lojnë bështetje, përsa i përket rindërtimit shpis. Jo, asë ka pitë kush për atë punë. Dhe historia juaj ka filluar me tërmetin e shtatorit, ku tërmeti. Pati dëmtime dhe më pas gjithçka përfundoi në nëntor. Ka përfundu totalisht, kësë më ka ullë, në zera këtë. Si ju kanë zjerë? Për shemje shpia. Ndërko, jeni me DS4-ën, nuk ka ardhur as kusht marë masa për rindërtim? Jo. As ka i hënë pytë kusht për atë punë. A jetim, apo nuk jetim gjallë këtë tokë? Qëfar të ardhur as jetoni? Vetëm me i rogë djalit, a i mund të mënoje, i herëm dy jafështë. Aja do, thushtë, 100.000 lekë mujtë, ashtë vetës mune, papën të dy jenë, papën sen. To ku gatë ujën është e papranueshme. Dhe tani po vjen dimri? Në ko, në pandemije, se thotë keni kujdes, për që kujdes i ka mund të? A më kërpë, më këllëzoni i mund, që do të bëjë në të? O, të këtë. Ajde. Se më zonë, më biri rrëth, këto. Ashtë e pranueshme si të, ku që kërë? Unë pra kërkoj vetëm një gjonë, një njim nga shteti. Të vetorin, ato, se funit janë të shku patë më këta anë kretë, për të patë nga të hiri sytë nga ato që jenë me anë qadërtë.